Po, ne bëjmë adhurime, por nuk ndryshohemi. Por kryet adhurimet e ceka njëherë në fillim pak ma herët, Allah subhanahu wa taala premton thot namazi largon nga veprat e këqija. Ramazani nga Ramazani fal njerëzit nga mëkatet. Si është rasti atij personit i cili lahet 5 herë në ditë, përmend pejgamberi sallallahu alajhi wasallam shembullin e atij që fal namazin. Dhe ndodh që ne nuk ndryshojmë, nuk përmirësohemi. Ku është problematika? E pyetja është tepër me vend. Pse? Pse nuk ndryshojmë? Pse une? Vëllai shkojnë teravi, shkojnë namaz. Allah subhanahu wa taala kur flet për namazin thot wa aqimus salah. Nuk thot sallu. Thot ngritni namazin. Pra, sikur se namazi, ashtu edhe xhirimi, është i përbër nga 2 komponente. Është komponenti jashtëm, që është forma, edhe na këtu jena të fokusuar, po. Si mu falë, si është pisonetit, a është mi që dur deri ma nalt, a deri ma poshtë, a mu lith ma nalt, gjdo herë pytjet vinë kështu. Rall ose kor, mund thëmë, kanë arë 100, 200, 300 pytje të formës e namazit, ose se di sa numër, nuk më ka ardhë pytje, a ke mundësi me na kallëzu, si me 100% namaz. Si me realizuat shpirtin e namazit, se formën e jashtme ma, aty kena me, te forma e jashtme. Si mu lidh une direkt me Allah subhanahu wa taala. Si me bëune namazin që me ndryshu jetën time, si me bëune agjerimin që me ndryshu jetën time. Dhe ky është qëllimi i agjerimit. Ky është qëllimi i agjerimit. Pra, si me arrit na me bë adhurimet ashtu që të na përmirësojnë jetën tonë. Dhe në qoftë se ne vazhdojmë dhe kryjmë adhurime, dhe këto nuk na ndryshojnë jetën tonë, atëherë kena një problematik në vetë adhurimet. Andaj, përgjigje për këtë pyetjen, se pse nuk ndryshojmë, është shumë e thjeshtë. Kena një defekt diku në adhurime. Dhe duhet ta gjejmë. A kena problematik në nijet? A kena problematik në përqendrim? Se shtot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ndodh njeriu që ta fal namazin, ti mbetet gjysma e 2/3 nga sevapi i namazit, gjysma, 1/3, më thonë, ma pak, më thonë, dirisa, do shta si mbeten kur gja. Për këtë, në hadith tjetër për agjerimin, thot sa ka agjerues, të cilët nuk kanë nga agjerimi e tyre, vetëm se çka? Urin dhe etjen. Nuk ka mundësi një person i cili ditën e kalon në gjumë, natën e kalon në për kafe, gjatë muajit të Ramazanit të ketë ndikim Ramazanit e kaj. Si ka mundësi kur vend Ramazan është duke ndiku. Ose qohet ma herët dhe fillon bërtet, shan, problem komunikacion, i ofendon njerëzit, e kështu më radhë. Si ka mundësi me përmirësua njeri kur vetë Ramazanin, ai është duke e prish. Nuk ka asgjë nga Ramazani, nga ky adhurim, të cili duhet ndryshoj vetëm se etjen edhe urin. Andaj, për me ndryshune, për mu bo njerëz tjerë, për me vazhdune pas Ramazanit, kërkohet nga ne që të kujdesena për kualitetin e adhurimit. Jo vetëm për me kry, jo vetëm për me e qafe, jo vetëm me prezentu. Një nxënës, unë e prapë me ato shembujt e përditshëm, një nxënës shkon shkollë, vetëm shkon prezenton edhe del. Shkon prezenton edhe del. Dhe del në fund, mësusja e ka ngjerë në klasë. E thash, atje nuk shkon me shku baba, me ndërmicu jepja një dysh sa të kalojnë. Jo, ngjerë në klasë. Dhe këtë qohë edhe në kohë, thot, vallaj, s'kom mungu. Kom qenë prezent, kom arë pin 7 sabaj më qu, kom arë në shkollë. Tamam, munges nuk ke. Po pse s'jom ngrit një shkallë ma nalt, një klasë ma nalt, pse s'jom ngrit, pse kom ngellë të ku kom qenë? Ke ngellë se prezenca jote në shkollë nuk ka pas përqendrim, nuk ka pas interes. Ka qenë vetëm përqendrim pa pik ndjenje, pa pik veprimi, pa pik reagimi. Kështu është edhe me adhurimet. Kështu është edhe me adhurimet. Alhamdulillah, Allah shpërblet për përgjigje.